Mirëmbrëma për gjithë të nderuar shikues nga unë dhe kolegëve të Viparuta, ky është edicioni Qendror informativ. Jemi me Senada Jao në studio, ndër të tjera në këtë edicion do të ndjekim. Prokuroria e krimeve të rënda i kërkon sërish ndihmë Italisë për çuar përpara hetimet e nisura ndaj ish-ministrit Brendshëm Tahiri. Në një letër porosie dërguar Katanias, grupi i hetimit kërkon t'i vijë në dispozicion dëshmitë e të gjithë arrestuarve në Itali, përfshirë edhe atë të ekstraduarit nga Shqipëria, Nezar Seiti. Drejtori i Autoritetit Rrugor Shqiptar Afrim Qendror është thirrur në Prokurorinë e Krimeve të Rënda për të pyetur në cilësinë e personit që ka dieni për hetimin mbi abuzimet me rrugën Tiranë-Elbasan. Rama mbledh kabinetin qeveritar në Berat. Kryeministri tha se për herë të parë është startuar një program kombëtar punësimi që do të prezantohet në pranverë. Rama foli edhe për lejet e heceve që i cilësoi një problem i së shkuarës, ndërsa pohoi se qeveria e tij do të jetë shumë e vëmendshme në vendime për të mbrojtur turizmin e vendit. Policia mbylli dosjen e aksidentit në Maminas me përfundimin se nuk ka dyshime për veprime të qëllimshme, ndërkaq drejtuesi i Bencit Fatjon Zhaboria është ende në kërkim. Mosmarrveshjet për demarkacionin me malin e Zi bën që seanca Kuvendit të Kosovës për ratifikimin e marrëveshjes korrigjuar të shtyhet për të mërkuar. Dhuna mbi trajnerin e Vllaznisë Ernest Gjoka ka detyruar federatën të pranojë kërkesën e ekipit dhe të shtyjë për nesër ndeshjen me luftëtarin, ndërkohë agresori që sulmoi trajnerin ende nuk është kapur nga policia. Do që disa prej zhvillimeve kryesore flasim tani gjërësisht. Prokuroria e krimeve të rënda i kërkon sërish ndihmë Italisë për çuar përpara hetimet e nisura ndaj ish-ministrit Brendshëm Tahiri. Në një letër porosi dërguar Katanias, grupi i hetimit kërkon të vijë në dispozicion dëshmitë e të gjithë arrestuarve në Itali, përfshirë edhe atë të ekstraduarit nga Shqipëria, Nezar Seiti. Prokurorët e krimeve të rënda kërkojnë sërish ndihmën e autoriteteve italiane për hetimin e qelur ndaj ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Përmes një letër porosie që ka marrë 3 ditë më parë, grupi i hetimit kërkon nga Prokuroria e Katanias t'i vërë në dispozicion dëshmitë e të gjitha arrestuarve atje, përfshirë edhe të dyshuarin si kreu i grupit kriminal Mojsi Habilaj, që ka lidhje familjare me ish-ministrin. Të çudit fakti që prokurorët kërkojnë edhe pyetjen e Nezar Seitit, i cilësuar si financieri i grupit kriminal, i cili ndodhej në burg në Shqipëri, por u ekstradua drejt Italisë në kundërshtim me ligjin. Në letër porosi theksohet fakti se gjatë qëndrimit në paraburgim në vendin tonë, Seiti ka refuzuar të jap shpjegime rreth çështjes, por grupi shqiptar i hetimit ka interes të di se çfarë qëndrimi do të mbajë ai përpara autoriteteve të drejtësisë në Katania, që me gjas mund t'i shërbejnë hetimit që po zhvillohet ndaj Sajmir Tahirit. Ekstradimi i Seitit shkaktoi përplasje të forta institucionale, madje pati edhe akuza nga opozita se ai u largua për t'i kyçur gojën, pasi kishte vendosur të fliste kundër ish-ministrit të Brendshëm. Kjo është kërkesa e tretë për ndihmë që prokuroria u drejton shteteve fqinje për çështjen Tahiri. Rreth 2 javë më parë, organi i akuzës përmes letër porosisë kërkoi ndihmë edhe nga Greqia për të mësuar për lëvizjet e Tahirit në territorin fqinj, vendet ku ai ka qëndruar, pagesat e kryera në resorte apo hotele, personat me të cilët ka patur kontakt, si dhe mjaft detaje të tjera që mund t'i vlejnë hetimit. Vetëm pasi të zbatohen këto letër porosi, krimet e rënda do të vendosin për fatin e dosjes që konsiderohet si një ndër çështjet më të nxehta, për shkak se i hetuari kryesor është ministri i Brendshëm më i gjatë në këto 28 vite. Për momentin, grupi i hetimit është duke analizuar të dhënat e siguruara nga kompanitë celulare apo dokumentat e sekuestruara nga institucione të ndryshme. Hetimet ndaj Sajmir Tahirit nisën në tetor të 2017-s, pas arrestimit të Mojsi Habilaj dhe disa bashkëpunëtorëve të tij në Katania, pasi prokuroria dështoi ta dërgojë prapa hekurave ish-ministrin, për shkak se Kuvendi nuk e miratoi arrestimin e tij. Javë më vonë Tahirit ju ndalua e drejta për të dalë jashtë vendit. Apeli për krimet të rënda e prishi vendimin e shkallës së parë duke i hequr masën shtrënguese e ish-ministrit nën hetim. Aktualisht çështja në fjalë ndodhet në gjykatën e lartë, pasi organi i akuzës paraqiti rekurs. Drejtori i Autoritetit Rrugor Shqiptar Afrim Qendror është thirrur në Prokurorinë e Krimeve të Rënda për të pyetur në cilësinë e personit që për shkak të postit që ka patur ka dieni për hetimin mbi abuzimet me rrugën Tiranë-Elbasan. Qendror është shprehur i gatshëm të paraqitet dhe të dëshmojë sa herë t'i kërkohet. Hetimet për abuzimet e mundshme me fondet e rrugës Tiranë-Elbasan kanë sjellë përgjatë ditëve të fundit në dyert e Prokurorisë për Krime të Rënda, jo vetëm ish-ministrat e transporteve, por edhe zyrtar të lartë të Autoritetit Rrugor Shqiptar.
Këtë të premte ishte radha e afrim Qendros, pasuesit të dashamirgjikës tashmë në pranga, që të jepte shpjegimet e tij përpara grupit të hetimit, si person që ka dieni për rrethanat e çështjes. Ai qëndroi për afro një orë përballë hetuesve dhe burime pranë organit të akuzës, thanë se Qendror është pyetur për kohën kur ka mbajtur detyrën e nëndrejtorit të ARSH-s, pasi në raportin e kontrollit të lartë të shtetit, jo vetëm konstatoheshin abuzime me fondet, por propozohej marrja e masave ndaj këtij zyrtari të lartë. Ndryshe nga sa rekomandohej, ndaj afrim Qendros nuk u mor asnjë mas, madje nga nëndrejtor ai u komandua drejtori i autoritetit të rrugëve. Jashtë dyerve të prokurorisë, Qendro tha se dha shpjegimet e tij për gjithçka di lidhur me çështjen. Dha shpjegime për hetimin e Tiranë-Elbasanit për segmentin rrugor. Në cilësinë e detyrës kam pasur në atë periudhë. Më herët prokurorët kanë marrë edhe dëshmitë e audituesve, të cilët me urdhër të ministrit të infrastrukturës dhe energjisë Damian Gjiknuri ushtruan kontroll dhe konstatuan shkelje në zbatimin e projektit, duke përllogaritur se nga amendimet e vazhdueshme të kontratës bazë i ishte shkaktuar shtetit një dëm prej $54 milion. Prokurorët janë duke diskutuar të thrasin edhe Damian Gjiknurin, ministrin që depozitoi edhe kallëzimin, mbi bazën e të cilit nisën hetimet dhe u dërguan prapa hekurave dashamirgjika dhe 2 zyrtar të tjerë. Për llogarit të kësaj çështje hetimore, në organin e akuzës kanë dëshmuar edhe 2 ministrat e transporteve nga radhë Televizje Socialiste për Integrim, Edmond Haxhinasto dhe Sokol Dervishaj. Policia e Durrësit ka mbyllur dosjen e aksidentit në Maminas me përfundimin se nuk ka dyshime për veprime të qëllimshme. Në pamjet filmike nga kamerat e sigurisë, ndërkaq që drejtuesi i Benzit Fation Zhaborja është ende në kërkim. Aksidenti në Maminas që u mori jetën 2 personave ka ndodhur për shkak të shpejtësisë së lartë. Ky është konkluzioni paraprak i policisë që ka referuar materialet në prokurorinë e Durrësit për ngjarjen, duke e cilësuar si një aksident të pastër. News24 ka mundur të sigurojë pamjet e 2 prej kamerave të sigurisë së karburantit ku ndodhi aksidenti. Në kamera nuk duket momenti i përplasjes, por vetëm dalja nga rruga e mjetit taksi, i cili përplaset me shpejtësi me tabelën e karburantit dhe përmbyset pranë pompave. Në pamje duket qartë se si nga shpejtësia e madhe mjeti dëmton tabelën dhe bordurën e karburantit. Po ashtu duket se si fluturojnë në ajër pjesë nga mjetit të cilat dëmtohen nga përplasja. Policia nuk ka gjetur asnjë lidhje mes 2 viktimave të aksidentit, 23 vjeçare Selena Avdillari dhe taksistit 60 vjeçar Bujara Galliu, me pronaren e mjetit që shkaktoi aksidentin, apo drejtuesin e tij, 24 vjeçarin Fation Zhaborja, i cili vijon të jetë në kërkim. Zhaborja u identifikua fal dëshmisë së Derdan Gjekajt, i cili rezultonte pronari i Benzit. Dhe sapo mësoi për ngjarjen, ai u paraqit në polici, ku deklaroi se makinën ja kishte shitur disa javë më parë Fation Zhaborjas, por ende s'kishte bërë dokumentin e shitjes, ndaj makina rezultonte ende në emër të tij. Fation Zhaborja është i njohur për policinë me precedent penal në fushën e krimeve ndaj jetës. Ai ka qenë i dënuar për tentativë vrasje. Zhaborja dhe personi që ishte me të në makinë u larguan menjëherë pas aksidentit të rëndë që shkaktuan duke e braktisur mjetin. Pas aksidentit ku 23 vjeçaria dhe taksiste humbën jetën në vend, policia gjeti në çantën e vajzës një bilet trageti Durrës Bari, e cila nuk u përdor nga 23 vjeçaria që mbrëmjen e së mërkurës mori rrugën e kthimit për në Tiranë. News24 mësoi se Eleni Avdillari rezulton të ketë dalë vetëm këtë vit 4 herë jashtë vendit dhe ka shkelur rregullat e qëndrimit në zonën Schengen. Për këtë arsye dhe më datë 10 janar, ajo është refuzuar të kalojë nga Rinasi. Në një intervistë për News24, nëna Elena Avdillarit i kërkon policisë të zbarë të vërtetën e aksidentit ku vajza e saj humbi jetën dhe të arrestoj shkaktarët. Që kishin zhvesh ke spital. Ky është xhupi që Elena Avdillari kishte veshur mbrëmjen e së mërkurës, natë e cila do të ishte tragjike për të. Nëna Elenës e ka vënë pikërisht mbi krevatin ku ajo flinte dhe me lot në sy thot se do ta ruaj në dollapin ku 23 vjeçaria mbante rrobat e tjera. Rozafa Gloga kërkon nga shteti që autorët e aksidentit të vihen para përgjegjësisë. Sipas saj duhet të sqarohen rrethanat e vërteta të aksidentit, si dhe kërkon që policia e Durrësit t'i kthejë valizhen me rroba dhe me paratë që vajza kishte me vete. Unë do drejtën e gocës time. Kush e përplasi? Në qoftë shtetit merret, ato person fëmia ime iku s'vjen më. Ato ta gjejnë vetë, mos shpifin gjonët. Qeveria thonë, mos ka pas goca e karam me ato. Atë se di unë ta gjej qeveria vetë. Pse i shton ato llafe? Policia nuk më ka ardhur më thonë,
Rrobat e gocës kanë qenë makinë, valigja, çanta, telefoni, lekët që kam hy borxh, 600 euro që e ka pas gëpë. Rosa Fakloga thot se Elena ishte kthyer nga Italia më 29 dhjetor të 2017 dhe të mërkurën ishte nisur në Firenze tek daja i saj dhe se atje kishte shkuar edhe herë të tjera për të punuar. Në datën 29 dhjetor, goca mos kthy në shtëpi. Nuk ka tentu t'i ki përveç për tje? Jo. Tjetër s'digjo, se s'm ka thënë goca mu. Gocën e kam pas në shtëpi. Por ishte nisur në Firenze. Ajo i kishte ikur te daja vet. Kishte ikë dhe herë tjera apo jo? Po. Dhe punonte atje? Po gjithë se gjithë tjerë që punojnë. Atë thashe shkonte qëmante, pastronte shtëpinë e bonte. Rosa Fakloga tha se për ngjarjen u lajmëruan nga djali, pasi një shoqe e Elenës kishte ardhur në shtëpi. Policia ende nuk e njeh autorin e sulmit me thik mbi trajnerin e vllaznisë Ernest Gjoka dje pas përfundimit të stërvitjes së ekipit. Fatmirësisht kjo ngjarje ka kaluar pa pasojë shëndetësore. Gjoka tha se kjo ngjarje nuk ka lidhje me qytetin, por shtoi se futbollistë nuk bëhesh me zor. Në këto kushte, FSHF shtyu për të dielën ndeshjen e vllaznisë me luftëtarin në Gjirokastër. Një ngjarje e rëndë dhe pa precedent ka ndodhur pas ditës së njëjtës në Shkodër. Trajneri i vllaznisë Ernest Gjoka është sulmuar pas përfundimit të seancës stërvitore në fushën rishqitruesi nga një person me kapuç në kokë. Trajneri Gjoka është goditur, por kjo ngjarje mund të kishte pasojë edhe më të mëdha, pasi agresori mbante në dorë dhe një thik. Fatmirësisht trajneri Gjoka ka qenë shoqëruar nga kapiteni Gilman Lika dhe disa qytetarë që ndodheshin aty rastësisht, të cilët kanë shmangur për shkallëzimin e situatës. Tekniku kryeqytetas përveç shokut të madh nuk ka dëmtime të tjera, nuk një agresorin, por ka një mesazh të fortë. Futbolli që të eci përpara duhet mirë kuptim, duhet edhe dashuri. Nuk bëhesh dot futbollist me zor. Kjo është hera e parë që trajneri Gjoka sulmohet fizikisht, por nuk është hera e parë që trajneri vllaznisë merr kërcënime për shkak të profesionit që ushtron. Një situatë as pak normale për një qytet si Shkodra, e cila e dashuron futbollin. Grupi që kemi është grup që më mbështet shumë, që mbështesim njëri tjetrin. Nuk e di se ku është kjo urrëtie kaq e madhe, duhet ta shikojmë si një pjesë të keqe, por që kjo nuk është Shkodra. Kjo që ndodhi na kthehet në forcë, sidomos për skuadrën, hetesim përpara. Bashkia Shkodër, klubi vllaznisë, ekipe si Partizani, Kuksi e tjerë, të gjithë kanë shprehur solidarizimin me trajnerin Gjoka dhe kanë dënuar ashtë për një akt të tillë skandaloz. Edhe Federata Shqiptare e Futbollit ka dënuar këtë akt të shëmtuar dhe kërkon që nga ky rast klubet të jenë më të kujdesshme dhe të rrisin më shumë rregullat për të shmangur ngjarje të tilla as pak të hijshme. Mosmarrëveshjet për demarkacione me malin e Zi bën që seanca e Kuvendit Kosovës për ratifikimin e marrëveshjes së korrigjuar të shtyhet për të mërkurën. Haradinaj akuzoi opozitën se me qëndrimin e saj po bllokon lëvizjen e lirë të qytetarëve të vendit. Partitë politike në Kuvendin e Kosovës kanë rënë dakord të shtyjnë sërish seancën e jashtëzakonshme për ratifikimin e marrëveshjes për shënjimin e vijës kufitare me malin e Zi. Seanca është shtyrë për të mërkurën në orën 10. Ratifikimi i kësaj marrëveshjeje kërkon 2/3 apo 80 vota të deputetëve, të cilat aktualisht nuk janë siguruar. Në fillim të seancës së sotme, kryetari i Kuvendit Kadri Veseli kërkoi deklarimin e grupeve parlamentare, duke u bërë të qartë se nëse dështon ratifikimi i marrëveshjes, Kosova do të humbë liberalizimin e vizave. Shefi i grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Glauk Konjufca tha se po të ishte një marrëveshje e mirë, Kuvendi do ta ratifikonte që në vitin 2015. Nëse ka lënë kjo marrëveshje, do të po ashtu me informu qytetarët e Kosovës që shteti ynë humb territor. Është shumë më esenciale dhe më e rëndësishme se sa liberalizimi i vizave. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s, Memli Krasniqi, tha se ratifikimi i marrëveshjes së demarkacionit po pengohet vetëm për shkak të terminologjisë. Vërtet nuk mund të mos them se s'është përkeqardhje që kemi do të thotë dallime në finesa të terminologjisë për të arritur një tekst të përbashkët. Shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdullah Hoti, tha se marrëveshja duhet të ratifikohet dhe se votimi i saj nuk duhet të ndodhë para se të arrihet një konsensus i brendshëm politik. Grupi jonë parlamentar do të votoj kundër shmangjes procedurave për shqyrtim të shpejtë të këtij projektligji, për aq kohë sa nuk ka marrëveshje. Faleminderit. Sa kaq kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka reaguar ashpër ndaj fjalës së LDK-s. Ku për Rama, po me ditë, o vlazër, e motra.
A qash kundër teritorit ju jeni, qash probleme keni me tokën e ju t'i venes jam kalonë gjyshës tër gjysha, marre ju koft, marre ju koft, marre ju koft, ku gjo në regu s'keni, nëse keni problem kalzoni bre, që ta e keni problemin, po lyp një mera në t'i vizu, po do një me qujtë dokument orientus, jo, sa t'ja mune, jo. Por nuk ka munguar me njerë kundër përgjigja e Abdullah Hotit të lidhjes demokratike të Kosovës. Problem tjetër, unë i lutës kryeministit jeti kujdesshëm, kur ju drejtohet 27 deputetëve që janë 3 herë më shumë se sa partia ati. Duke e caktuar seancën për të mërkurën me 28 shkurt, Kosova po hyn në zonën e rrezikshme kohore, pasi deri më 1 mars Komisioni Evropian pret që Kosova të përmbushë edhe këtë kriter para se ta përfshijë në agjendën për liberalizimin e vizave. Kryeministri Rama tha nga Berati pas mbledhjes së qeverisë se për herë të parë është hartuar një program kombëtar punësimi që do të prezantohet në pranverë. Rama foli edhe për lejet e heceve që cilësoj një problemi së shkuarës, ndërsa pohoi se do të tregohet më shumë vëmendje për të mbrojtur turizmin e vendit. Kreu i ekzekutivit gjithashtu pranoi se skema ekonomike ka margjin e vet gabimit edhe për këtë arsye po kryhet një proces verifikimi, por sipas tij një pjesë e mirë e këtyre familjeve kanë mundësi punësimi. Ka 2 element. Skema është e ftohtë, pra është kompjuterike. Nuk është skema e dikushme, kur kemi parë gjëra skandaloze deri në nivelin që Këshilli i tërë bashkiak i Kuksit i jepte ndihmë ekonomike vetes vet për çdo antar. Për të dhënë një rast ekstrem. Por ka margjin e vet të gabimit. Pikërisht se skema ka një margjë të vetë gabimit, ka një proces riverifikimi dhe rivlerësimi. Dhe jemi në këtë proces. Pra, patjetër që ka raste që nuk përputhet, dakord? Nuk përputhet ajo rezultati që ka dhënë skema me nevojën e një familje apo një familje tjetër, dhe këto familje të gjitha do të gjendet rruga për t'i përfshirë në skemë. Ka raste të tilla, programin kombëtar i punësimit, që është një sfidë e madhe e qeverisë dhe që ka nisur të hartohet bazuar në programin ton qeverisës, që ne kemi objektivin ta lançojmë publikisht në pranverë. Me hecet e trashëguara, pra me të drejtat e trashëguara ka gjithmonë probleme. Ne nuk do lejojmë asnjë lloj vepre industriale aty ku cënohet e ardhmja e industrisë kryesore të këtij vendi që është turizmi. Patjetër që kjo nuk do të thotë që nuk do ndërtohen më hece në Shqipëri, por do të jemi shumë të vëmendshëm dhe do të veprojmë me vetdije të plot kombëtare. Bashkitë e Qarkut Lezhës janë bërë bashkë kundër skemës së re të ndihmës ekonomike. Përfaqësues të bashkive sollën raste konkrete të familjeve që kanë nevojë për mbështetje nga shteti, por ndërkohë janë përjashtuar nga lista, ndërsa nuk munguan edhe denoncimet për paaftësi të punonjësve në administratën vendore. Gjatë një takimi të thirrur nga prefekti i Lezhës, përfaqësues të bashkive në këtë qark ngritën si shqetësim për jashtimin e shumë familjeve në nevojë nga skema e re e ndihmës ekonomike, gjë që ka sjellë pakënaqësinë e banorëve. Bashkitë e Lezhës, Mirditës dhe Kurbinit kritikojnë formulën që është ndjekur në përzgjedhjen e familjeve përfituese. Nënkretarja e Bashkisë së Lezhës, Alfrida Marku, tha se skema e ndihmës ekonomike është e dështuar. Ajo kërkoi transparencë në skemën e pikëzimit, ndërsa denoncoi faktin se ka ndërhyrje në server. Ju si zyrë u akuzuat drejt për drejt nga drejtori që nuk keni prit popullin dhe nuk keni sqaruar. Ju paguhi për të prit popullin për të sqaruar skemën, një pjesë e skemës ju. Nuk keni pjesë e traktatit Varshavës. Sistemi ndihmës ekonomike është i dështuar, zoti prefekt, qoftë proceduralisht, qoftë në rezultatin që po e dha. Sistemi i ndihmës ekonomike nuk ka të detajuar zërat e pikëzimit nga mbledhja e cilave konfirmohet
që një familje duhet trajtohet me ndihmë ekonomike apo duhet të mos trajtohet me ndihmë ekonomike. Me tone të ashpra reagoi edhe përgjegjësia e shërbimit social në Mirdit Marte Kola, e cila tha se nga kjo skemë janë larguar dhe gratë të veja, të divorcuara, nëna të reja dhe familje në varfëri ekstreme. Zeftusi është bërë problem mediatik, i sëmur terminal, ka dalë mos përfitues, po ai kuj humbi pikët. Gratë e veja pse i humben pikët, se kanë humb burrat. Gratë e divorcuara pse kanë humb pikët, se rrisin fëmijët vetmuar. Vajzat nana pse kanë humb pikët, sepse rrisin fëmijë dhe janë prej abuzimit. Ndërkohë, drejtori rajonal i shërbimit social shtetëror Keller Sufja u shpreh se ndër arsyet kryesore të problemeve me skemën e re është edhe pafësia e punojësve të njësive administrative. Ka gabime ke aplikimi. Të marr një shembull shumë thjesht. Ka rezultuar me të ardhurna 100.000 lekë vjetra, edhe punojësi si administrativ në fund, ke totali ka vendosur edhe një zero mbrapa, ka dalë 1 milion lekë. Hajde të skualifikohet. Edhe ai vazhdon me ngel familjen në nevojë. Me sistemin e ri të pikëzimit, 447 familje më pak do t'jenë në skemën e ndihmës ekonomike në Bashkinë e Fusharësit. 10 prej familjeve ndihmën ekonomike kishin të vetme të ardhur, ndaj ata mes lotësh tregojnë dramën në cilën jetojnë. Ndërprerja e ndihmës ekonomike për 447 familje në Bashkinë e Fusharësit ka sjellë një situatë dramatike për qindra familje, të cilët teksa jetojnë në zonën me numrin më të lartë të papunëve në Shqipëri, ndihmën ekonomike kishin të vetmen të ardhur, të cilën kryesisht e përdorin për likuidimin e dritave, ujit dhe thesin e miellit. Flitet për skemën e re të ndihmës ekonomike përmes të cilës janë penalizuar qindra familje në varfëri ekstreme, ndërsa askush në zonat veriore nuk sqaron banorët se çfarë ka ndodhur, teksa të penalizuarit edhe pse marrin një ndihmë modeste nga shteti, mungesën e saj po e vuajnë. Afërdita Nikolli është një sëmur kronike e cila jeton çdo muaj me medikamente. S'ke fitu pikë, çor pike. Unë nuk kam qenë kus shoferave me fitu pikë. Unë asistent s'kam. Mu kisha më ka mojt me ka i thes mill, më ka dhënë kisha. Më ka një mu, më ka dhënë 2 herë, më ka dhënë një Marian, i kishës Kristiane. Kështu që unë baj kërkesë të më kthehet nima ose një vend pune. Ose në fundit unë do të vras veten, do të hidhem prej katit 4. Marrin masa shteti, sepse nuk rrej këtë gjeni unë. Jam shumë në hallë. Vështë si burë gropa punë, na s'kena bukën mrena. Një tjetër familje në skamje është ajo e Mhill dhe Mira Leshit, të cilët të sëmur dhe pas një të ardhur syti mbanin nga ndihma ekonomike. Prej 2 muajsh ata jetojnë në errësirë, pasi nuk kanë mundësi të paguajnë faturat. Ndihmë ekonomike kanë hek. Unë që të porë, marë si e toj nuk e di. Të është 2 muaj pa drejta. Unë të është për pagu, kur s'kam pagu dërësit, unë për shefi paguj. Për shefin temë. Po s'kam ku me i marë. Kur s'kam buk me hangë, të falë kisha, mirë. Na s'kana që me bëvesh me vra vetën. Ka shku punën të me vra vetën. S'kana kur fillnejme. Djalin pa punë, na 2 këna, unë ka pas me po 2 operime, këni, s'kana lek me djalin pra këtjerës. Si këto familje janë me 10 të tjera në qytetin ish industrial, i njohur dikur si qyteti i shartarëve minatorëve, por që sot nuk ofron asnjë mundësi për banorët e tij të zhytur në mjerime, stres, pjellë papunësisë që sa vjen e shtohet. 8 muaj pas humbjes në zgjedhjet e përgjithshme, demokratët kanë përfunduar procesin e analizës për rezultatin që arritën dhe pritet futen në një fazë të re atë të riorganizimit të partisë. News24 mëson se të gjitha strukturat do të shkojnë në zgjedhje dhe procesi parashikohet të mbyllet brenda qershorit. 8 muaj nga humbja e zgjedhjeve, Partia Demokratike ka përmbyllur procesin e analizës. Në Selin Blu janë dorëzuar të gjitha raportet dhe rekomandimet e krerëve të degëve, si dhe raportet konfidenciale të deleguarve të kryetarit në çdo qark. 2 janë faktorët kryesor që sipas demokratëve sollën humbjen e thellë, blerja e votave dhe problemet e brendshme. News24 ka mësuar se krahas analizës, në Selin Blu kanë bërritur edhe propozimet për ndryshimet statutore. Me përmbylljen e kësaj faze, kryetari demokrat pritet të thërrasë kryesinë e partisë, e cila do të dalë me konkluzionet përkatëse. Me evidentimin e shkaqeve të humbjes, demokratët janë gati për një fazë të re, atë të riorganizimit të partisë. Analiza e zgjedhjeve zgjati përtej afatit 2 mujor të përcaktuar nga Lulzim Basha, por zgjedhjet brenda partisë pritet të mos marrin aq shumë kohë. Një burimi tha News24 se zgjedhjet e reja parashikohen të mbyllen brenda qershorit. Në zgjedhje pritet të futen të gjithë strukturat e partisë, degët, departamentet, sekretariatet, kryesia dhe këshilli kombëtar.
Brenda 2 javëve, pritet që kryetari demokrat të lëshojë udhëzimin për procesin, afatet, kriteret e kandidimit dhe modalitetet. Në të njëjtin udhëzim pritet të përcaktohet edhe fati i kryetarëve të degëve, nëse në zgjedhje do të futen vetëm ata që i ka mbaruar mandati apo të gjithë, që prej 25 qershorit humbja e zgjedhjeve ka qenë debati kryesor brenda partisë më të madhe në opozitë, e cila prodhoi si rezultat edhe lëvizjen për ngritjen e Partisë Demokratike, por që deri më sot nuk ka marrë asnjë përgjigje nga Lulzim Basha. Partia Demokratike u rikthei denoncimeve për emrimet e dyshimta në administratë, duke u referuar emrimit si drejtor në Institutin e Statistikave të Erion Manohasës, i cili më parë është shkarkuar nga gjykata për shpërdorim detyre. Zëdhënësja e Selis Bluina Zhupa deklaroi se ky rast është tipik për një qeveri që predikon drejtësi, por mbështet ata që kryen pa drejtësi. Ndërkohë pas këtyre deklaratave, Instat njoftoi dorëheqjen e Manohasës nga ky post. Partia Demokratike denoncon se qeveria ja ka besuar të dhënat statistikore që Bashkimi Evropian do të marrë nga Shqipëria, një drejtori të shkarkuar për shpërdorim detyre, Erion Manohasës. Për Partinë Demokratike kjo është shkelje radhës nga qeveria Rama, e cila sipas saj vijon ndarjen e tepsisë së pushtetit. Sot, sërish si pjesë e tepsisë së pushtetit, drejtori i shkarkuar Erion Manohasa është emëruar sërish drejtor. Ai do të jetë në krye të drejtorisë së integrimit dhe projekteve në Institutin e Statistikave. Thënë ndryshe, të dhënat statistikore që Bashkimi Evropian do të marrë nga Shqipëria janë në përgjegjësi të njëjtit drejtor që u hoqi të sëmurëve të drejtën e kurimit me hemodializë në një spital, duke i detyruar ata që ta bënin në një apartament që nuk plotësonte asnjë kusht. Pas këtyre deklaratave ka ardhur dhe reagimi nga Instituti i Statistikave. Sipas këtij institucioni, emrimi Erion Manohasës është bërë konform ligjit për nënpunësin civil, por nga ana tjetër pas këtyre konstatimeve, Instat njofton edhe dorëheqjen e Erion Manohasës. Është e vërtetë se Erion Manohasa ka pasur një çështje gjyqësore, por çështja është pushuar dhe ai është punësuar sipas ligjit nga lista e pritjes së nënpunësve civil, duke u nisur nga domosdoshmëria për të mos lënë asnjë hije në integritetin absolut të Instat. Si një institucion i një rëndësie të veçantë, zotit Erion Manohasa i është kërkuar me një herë dorëheqja dhe ai e ka dhënë. 2 vendimarrje të rëndësishme të qeverisë do të nisin zbatimin nga 1 prilli i këtij viti. Taksa e pronës dhe TVSH-ja për biznesin e vogël. Në një intervistë për News24, drejtori i politikave fiskale në Dikasterin e Financave, Niko Lerës, sqaron metodologjinë e përdorur për taksën e pronës dhe sa bizneset vogla futen në skemën e TVSH-s. Duke nisur nga 1 prilli, të gjitha bizneset që bëjnë xhiro vjetore mbi kufirin 2 milion lek do të përfshihen në skemën e tatimit mbi vlerën e shtuar. Në një intervistë për News24, drejtori i politikave fiskale në Ministrinë e Financave Niko Lera thotë se janë rreth 9000 biznese dhe se deklarimi do të jetë një herë në 3 muaj. Janë rreth 9000 biznese që janë në segmentin 2 deri 5 milion lek në vit, do të deklarojnë veprimtarinë e periudhës së 3 mujorit të 2 prill qershor 2018 deri në 20 korrik 2018. Pra, 20 korriku është afati, kjo kategori biznesesh do të deklarojnë qarkullimin dhe nëse kanë për të paguar tatimin mbi vlerën e shtuar të tyre. Por a do të rrisë çmimet për konsumatorin futja e TVSH-s tek bizneset me xhiro vjetore mbi 2 milion lek? Unë nuk mendoj që do të ketë rritje çmimesh sepse e kemi theksuar shumë herë. Janë 18.000 bizneset vogla që janë në skemën e TVSH-s, kanë vite, kanë 5-6 vjet që janë në skemën e TVSH-s dhe nuk kemi asnjë ankesë, nuk kemi pasur asnjë protest, asnjë problem. Kjo nuk do të jetë vendimarrja e vetme e qeverisë, e cila do të nisë zbatimin më 1 prill 2018. Një tjetër vendimarrje është edhe taksa e pronës, e cila do të llogaritet mbi bazën e vlerës reale të tregut. Konkretisht 0.05% e vlerës së shtëpisë së banimit dhe 0.2% e vlerës për ndërtesat dhe bizneset. Sipas metodologjisë së financave, metoda kryesore do të jetë vetë deklarimi i pronarëve. Ne kemi ruajtur skemën ekzistuese lidhur me metodat alternative të përsaktimit të vlerës. Çfarë thot ligji aktual? Dhe si është zbatuar kjo taksë në vitin 2017 dhe më parë. Ndërtesat para vitin 1993 skontohen me 30% të detyrimit të ndërtesave mbas vitit 1993. Ndërtesat që përdoren për veprimtari tregtare dhe shërbimesh kanë 2 fishin e
vlerës krahasuar me ndërtesat që përdoren për qëllime banimi. Pra, edhe për lloje të tjera apo për destinacione të tjera veprimtarisht janë përcaktuar dhe janë ende në diskutim përfundimtar disa çështje përfundit me bashkitë dhe me faktorët e tjerë, në mënyrë që të arrijmë në maksimumin e mundshëm tek vlera reale e tregut dhe taksimi të jetë i ndershëm për çdo. Qeveria ende nuk e ka vendosur se si do të vilet taksa e pronës, edhe pse fillimisht u propozua që ato vi përmes faturës së dritave. Tashmë në Shqipëri ka nisur prodhimin një kompani italiane në sektorin automotiv. Ministri i Financave Ben Ahmetaj tha se kjo industri do të jetë një vlerë e shtuar për ekonominë e vendit. Ka nisur në Shqipëri aktivitetin kompania italiane në sektorin automotiv. Më konkretisht kjo kompani merret me prodhimin e pjesëve specifike të guarnicioneve të makinave, shirita me fije metalike dhe sintetike, që vendosen si skelete në pjesën e brendshme të profileve të gominave të makinës dhe gabinës elektrike. Kjo kompani u vizitua nga Ministri i Financave Ben Ahmetaj, i cili tha se për vendin ton, kjo do të jetë një industri me vlerë të shtuar në ekonomi. Ajo që qeveria Rama 1 kishte në agjendën e vet në mandatin e parë dhe tani po e shtyn me forcë industrializimi i lehtë i vendit, stili italian, sigurisht, pra kompanitë vogla të mesme që prodhojnë produkte specifike për eksport, është duke ndodhur. Është lehtësia që ne kemi krijuar me heqjen e të vëshës së makinerive dhe pajisjeve, është imazhi i mirë i përmirësuar i Shqipërisë, është dëshira për të mësuar. Më thanë, nuk kemi ardhur për koston e lirë të fuqisë punëtore, përkundrazi kemi ardhur për arsye të tjera, që nga ambienti të bërit biznes, që nga afërsia me tregjet, që nga sistemi tatimor. Kompania e cila erdhi për herë të parë në Shqipëri në gusht të 2017-s filloi aktivitetin brenda një kohe shumë të shkurtër në muajin dhjetor. Produkti eksportohet në të gjithë vendet e botës, në Europë, Azi dhe Amerikë. Deputetët që kanë fëmijë të përsalindur mund të ndjekin seancat parlamentare bashkë me ta. Sipas kodit të ri të sjelljes së deputetëve, kuvendi detyrohet të krijojë kushte të posaçme për foshnjët. Partia Socialiste synon që përmes amendamenteve në kodin e sjelljes të jepet fund gjuhës së urrëties në parlament. Zbardhen amendamentet e Partisë Socialiste për projekt kodin e sjelljes së deputetëve. Sipas këtij projekt kodi, gratë deputetëve që kanë fëmijë të porsalindur mund të ndjekin punimet parlamentare bashkë me ta. Kuvendi detyrohet të krijojë kushte të posaçme për fëmijët e porsalindur të deputetëve. Kodi i ri i sjelljes së deputetëve synon që të jap fund gjuhës së urrëties në parlament. Pjesa e amendamenteve janë edhe rekomandimet e ekspertizës së ardhur nga OSBE-ODIR dhe rekomandimet e ekspertit të Këshillit të Evropës. Po ashtu, mësohet se është ndaluar që deputetët të votojnë në emër të një kolegu tjetër, i cili nuk është i pranishëm në sallë, dhe është ndaluar që deputetët t'i kërkojnë kolegëve të votojnë në emër të tyre. Nëse kjo ndodh, do të konsiderohet si shkelje e rëndë e kodit dhe rezultati i votimit do të shpallet i pavlefshëm. Amendamentet e socialistëve pritet të miratohen në seancën parlamentare të së hënës. Raporti Amnesty International ka dalë në përfundimin se rruga e Shqipërisë për anëtarësimin në BE u pengua nga përparimi ngadalshëm në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Gjithashtu, raporti vjetor thekson se masat për të siguruar pavarësinë e gjyqësorit u zbatuan pjesërisht. Organizata jo qeveritare me bazë në Londër, Amnesty International, në raportin vjetor për të drejtat e njeriut, është përqendruar edhe tek Shqipëria. Sipas raportit, rruga e Shqipërisë për anëtarësim në Bashkimin Evropian u pengua nga përparimi i ngadalshëm në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Amnesty International bën të ditur se masat për të siguruar pavarësinë e gjyqësorit u zbatuan pjesërisht, ndërsa theksohet ankimimi në gjykatën kushtetuese nga ana e dy shoqatave të gjyqtarëve për disa nene të ligjit për verifikimin e gjykatësve dhe prokurorëve, të cilat u hodhën poshtë në fund të vitit nga gjykata. Sa i përket lirisë së shprehjes, raporti nënvizon se sulmet fizike kundër gazetarëve investigativ u kryen nga kriminalët të organizuar ose pronarët e kompanive private që preken nga investigimi. Raporti merr si shembull rastin e gazetarit Elvi Fundo, që u ra në Tiranë nga agresorët që besoi se ishin të lidhur me krimin e organizuar, lidhur me dhunën ndaj grave dhe vajzave.
Amnesty International thotë se raportimet për dhunë në familje janë rritur. Raporti përmend gjithashtu rastin e vrasjes gushtin e kaluar të gjykatëses Fildeze Hafizi, e cila u qellua në makinën e saj nga ish bashkëshorti, duke kujtuar këtu se ai ishte dënuar më parë për dhunën ndaj bashkëshortes, por ishte liruar në fillim të vitit 2017 pas një amnistie të përgjithshme. Sa i takon të drejtave të homoseksualëve, raporti thotë se ekziston diskriminim i gjerë në punësim si në sektorin publik ashtu edhe në atë privat. Presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker dhe komisioneri BE-s për zgjerimin Johannes Hahn do të vizitojnë Shqipërinë më 25 shkurt si pjesë e turneut në Ballkanin Perëndimor. Presidenti Juncker dhe komisioneri BE-s për zgjerimin e Hahn do të zhvillojnë takime me kryeministrin Rama dhe presidentin Meta gjatë vizitës së tyre në vendin tonë. Vizita e kreut Komisionit Evropian në vendet e Ballkanit vjen pas prezantimit të strategjisë së re të BE-s për vendet e rajonit në fillim të muajit shkurt. Shtetet e Bashkuara do të zhvendosin ambasadën amerikane në Jeruzalem më 14 maj, raportojnë mediat ndërkombëtare, të cilat u referohen burimeve të tyre në Washington. Sipas raportimeve, zhvendosja e ambasadës do të bëhet në 70 vjetorin e pavarësisë së Izraelit. Mediat ndërkombëtare raportojnë se Shtetet e Bashkuara do të zhvendosin ambasadën e tyre nga Tel Avivi në Jeruzalem më datë 14 maj në 70 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Izraelit dhe njohjen e këtij vendi. Nga Washingtoni, më parë zyrtarët amerikanë kishin njoftuar se zhvendosja e ambasadës amerikane në Jeruzalem do të kërkonte shumë kohë, por me sa duket gjërat janë përshpejtuar, sipas mediave që u referohen burimeve amerikane. Fillimisht pjesa më e madhe e stafit të ambasadës amerikane do të vazhdojë të qëndrojë në Tel Aviv për të zhvendosur gradualisht në Jeruzalem. Ndërkohë, gazeta amerikane The Washington Post raportoi se administrata Trump është duke marrë në konsiderat një ofertë nga miliarderi amerikano-hebraik Sheldon Adelson për të paguar për të paktën një pjesë të ndërtesës së ambasadës së re amerikane në Jeruzalem. Në muajin dhjetor, presidenti Donald Trump deklaroi se Shtetet e Bashkuara kishin vendosur që të njihnin Jeruzalemin si kryeqytet të Izraelit, një akt që u kundërshtua përmes një rezolute në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Ministria Argjentinase e Sigurisë thotë se ka zbuluar një komplot për të përdorur shërbimin e postës së ambasadës ruse për të trafikuar kokainë në Europë. Policia gjeti rreth 400 kg kokainë në 16 valixhe diplomatike në një aneks të ambasadës ruse. 5 persona u arrestuan, mes tyre edhe një punonjës i policisë argjentinës. Një komplot i denjë për filmat hollywoodian është zbuluar në ambasadën ruse në Buenos Aires. Pas një jetimi të përbashkët mes autoriteteve ruse dhe atyre argjentinase, Ministre e Sigurisë në Argentinë Patricia Bullrich tha se në një aneks të ambasadës ruse u zbuluan 16 valixhe me 389 kg kokainë, që kapin vlerën e 50 milion eurove. Sipas hetimeve bëhet fjalë për një band narkotrafikantësh që po përpiqej të shfrytëzonte dërgesa diplomatike për të transportuar kokainën drejt Europës. Deri tani janë arrestuar 5 persona, 2 në Argjentinë dhe 3 në Rusi, mes të cilëve dhe një ish punonjës i policisë së Buenos Airesit. Sipas autoriteteve argjentinase, kokaina vinte nga Kolumbia dhe kishte destinacion Evropën, por ka dyshime se një pjesë mund të përdorej edhe në Rusi gjatë kohës që do të zhvillohej kampionati botror i futbollit vitin e ardhshëm. Dyshimet për grupin e trafikantëve u ngritën që në dhjetor të vitit 2016, kur ambasadori rus në Argjentinë Viktor Coronelli e kishte njoftuar personalisht ministren argjentinase të sigurisë Patricia Bullrich lidhur me zbulimin e disa pakove të dyshimta në aneksin e misionit diplomatik në Buenos Aires. Dyshimet se në këtë rrjet mund të jenë të përfshirë edhe shërbime diplomatike bëri që policia argjentinase të vepronte me kujdes. Ekspertë të policisë zëvendësuan drogën me miell dhe lanë që dërgesa të nisej drejt Moskës. Agjentë të policisë u infiltruan mes punonjësve të ambasadës dhe kur dërgesa mbërriti në kryeqytetin rus, u kapën në flagrancë 3 persona, ndërsa 2 të tjerë u arrestuan në Buenos Aires. Ministri argjentinase e sigurisë tha se hetimet u zhvilluan në fshehtësi, në dieni ishin vetëm 10 persona dhe kjo bëri që operacioni të rezultonte i suksesshëm. Oficeri armatosur i caktuar në shkollën e mesme në Florida, ku 17 persona humbën jetën gjatë sulmit me armëzjarr javën e kaluar, është pezulluar nga puna pasi qëndroi jashtë ndërtesës dhe nuk ndërhyri për të neutralizuar autorin e sulmit.
Oficiri armatosur I caktuar në shkollën e mesme në Florida, ku 19 vjeçari Nicholas Cruz vrau 17 persona javën e kaluar, I cili nuk ndërhyri gjatë sulmit, ka dhënë ndërheqjen pas pezullimit, deklaroi sherifi kontes Broward Scott Israel të njëjtën. A deputy arrive at the west side of Building 12, take up a position, and he never went in. Addressed the killer, killed the killer. Sipas sherifit Izrael, oficeri 54 vjeçar Scott Patterson ishte me uniformë të armatosur në kohën ku ndodhi sulmi. Oficeri Patterson arriti te godina e shkollës rreth 90 sekonda pasi u dëgjuan të shtënet e para dhe qëndroi jashtë për rreth 4 minuta, ndërkohë që sulmi zgjati vetëm 6 minuta. Addressed the killer, killed the killer. I pyetur nga gazetarët se çfarë duhet të kishte bërë oficeri, sherifi Izrael tha se ai duhet të ishte futur brenda dhe të vriste sulmuesin. Sa kaq, oficeri Patterson akoma nuk ka dhënë një arsye se pse nuk hyri në ndërtesën ku ndodhej autori I sulmit, ndërsa raportohet se forcat e policisë po ruajnë shtëpinë e tij. Është akoma e paqartë nëse ai do të përballet me akuza. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka publikuar masat e marra për përballimin e shpërthimit të epidemisë së fruthit, duke kaluar në gatishmëri të plotë institucionet përgjegjëse për shëndetin e popullatës, ISHP dhe drejtoritë të rajonalit shëndetit. Sipas ministrisë, këto masa kanë nisur të aplikohen që në datën 16 janar 2016 dhe përmes tyre synohet parandalimi, kontrolli dhe eliminimi I shpërthimit epidemik të fruthit. Deklarata vjen 2 muaj pas zbulimit në Shqipëri të rastit të parë me fruth që deri më tani ka prekur 162 persona kryesisht të mitur. Pak ditë pas zyrtarizimit të epidemisë së fruthit, Ministria e Shëndetësisë ka bërë publik planin e masave për menaxhimin e situatës. Përmes një komunikate të shpërndar për mediat, kjo ministri pohon situatën e agravuar, ku në më pak se 2 muaj, numri të prekurve me fruth kalon shifrën e 162 personave, kryesisht fëmijë të vegjël në 1 vjeç. Në komunikat, Ministria sqaron se ka marrë të gjitha masat për parandalimin, kontrollin dhe eliminimin e shpërthimit epidemik të fruthit. Sipas këtij plani masash, Instituti I Shëndetit Publik si institucion përgjegjës kalon në gjendje gatishmërie 24 orë në 7 ditë të javës, bashkë me drejtoritë e shëndetit publik në të gjithë Shqipërinë, Inspektoratin Shtetëror Shëndetësor, institucionet e ofrimit kujdesit shëndetësor si dhe institucionet e tjera publike. Në komunikatën e datës 23 shkurt 2018, Ministria e Shëndetësisë deklaron se kishte parashikuar këtë situatë që në muajin janar, kohë kur sipas saj nëpërmjet ISHP-s ka përcaktuar strategjinë për të kontrolluar shpërthimin epidemik në konsultim të plotë me Komitetin e Ekspertëve të Vaksinimit dhe ekspertët e Komitetit të Eliminimit të Fruthit dhe Rubeolës. Sipas ministrisë, përmes një urdhri të brendshëm të lëshuar në 16 i pari 2018, janë përcaktuar masat për kontrollin e infeksionit dhe parandalimin e shpërthimeve epidemike të fruthit, ndërsa përsëritet apeli për rivaksinimin e popullatës të lindur në vitet 80-90. Por deklarata e parë zyrtare e Ministrisë së Shëndetësisë për fruthin vjen vetëm pak ditë pas akuzave të forta të opozitës dhe veçanërisht të ish-ministrit të Shëndetësisë Petrit Vasili, I cili akuzon qeverinë dhe Ministrinë e Linjës se ka zgjedhur të heshtë, duke mos bërë asgjë për të menaxhuar epideminë nëpërmjet protokollit bazë, që sipas tij kërkonte ngritjen e institucioneve të posaçme të përcaktuara në ligj. Pas zbulimit të rastit parë me fruth në 27 dhjetor 2017, Ministria e Shëndetësisë është kujdesur të mbajë larg medias informacionet mbi numrin e të prekurve nga fruthi, rastet me komplikacione, si dhe rastet fatkeqe të vdekjes së 2 foshnjave, 4 dhe 7 muajsh, të zbuluara nga mediat. Në oborin e shkollës Koljakova në Tiranë u mbollën 70 pemë selvie. Aksionit për mbjelljen e pemëve u bashkua edhe kryebashkiaku Veliaj dhe ish kapiteni kombëtare së futbollit Lorik Cana. Shkolla Koljakova në Tiranë do të ketë tashmë një pamje të re. Nxënësit e shkollës u angazhuan për mbjelljen e 70 selvive në oborin e shkollës. Të pranishëm në aksionin për mbjelljen e pemëve ishin dhe kryebashkiaku Veliaj dhe ish kapiteni kombëtare së futbollit Lorik Cana. Veliaj shprehu mirënjohjen që fëmijët ju bashkuan kësaj nisme, duke theksuar se revolucioni I gjelbër po përhapet në çdo cep të Tiranës. Jam shumë I lumtur për disa arsye sot, spari që kemi fëmijët më të mirë të qytetit tonë që na janë bashkuar, se si e tham, ai që është I mirë ke të gjitha. Edhe del me 10, edhe mbjell pemë, edhe është një qytetar shumë I angazhuar.
Kryebashkiaku falenderoi ish-kapitenin e kombëtares tonë të futbollit, i cili u bë pjesë e nismës. Ne jemi shumë të lumtur sot që na është bashkuar kapiteni ynë. Jam shumë i njohur sot, edhe për shembullin që u japin fëmijëve, për të qenë ambiciozë dhe të qenë suksesshëm në talentin e tyre, por për të mos harruar kur ato që është detyra jonë kryesore dhe që është puna jonë kryesore të qenë qytetarë i mirë. Ish-kapiteni Lori Kcana vlerësoi nismën e Bashkisë së Tiranës për mbjelljen e pemëve si kontribut për një të ardhme më të mirë. Në vendin ku jetojmë, aq më shumë gjelbrim të ketë, aq më mirë do jemi ne si shoqëri më të shëndetshëm dhe nuk ka asnjë kohë e vonuar për ta bërë. Po e bëjmë sidomos edhe për gjenerata të tjera, kështu që me iniciativa të tilla është më shumë se normal që të bashkohen shumë njerëz dhe unë inkurajoj që të ndjekin këtë shembull. Japin tani. Japin tani. Japi Loriku. Japi. Rreth 10.000 pemë dekorative do të mbillen në të gjithë territorin e Bashkisë Kamës. Gjatë aksionit të mbjelljes së 250 pemëve të para dekorative, kryetari i Bashkisë Xhelal Mziu ftoi qytetarët të angazhohen. Jepi jetë Kamzës duron një pemë. Është nisma e Bashkisë së Kamzës për të mbjellë rreth 10.000 pemë dekorative në të gjithë territorin e bashkisë. Gjatë së premtes ku u mbollën 250 pemët e para dekorative, kryetari i Bashkisë Xhelal Mziu ftoi qytetarët që të angazhohen për mbjelljen e pemëve dekorative për rrugët e qytetit dhe pyllëzimin e ansorëve të lumejve. Për shkak kësaj nisme ka një sensibilizim maksimal të qytetarëve, të cilët janë jo të pakët dhe shpresojmë që të shkojë numri i tyre në më shumë se sa 10.000, por kemi edhe një tjetër sipërfaqe të konsiderueshme siç është parku i Paskuqanit, i cili ka nevojë për mbjelljen e tyre në mënyrë që ta kthejmë në një park atraktiv për qytetin edhe më gjerë. Bashkia Kamës përveç mbjelljes së pemëve do të angazhohet edhe për investime në ish-komunën e Paskuqanit. Në investim parashikohet ndërtimi 25 kilometrave rrugë dhe rivitalizimi i qendrës urbane Babro. Flasim tani për sport. Skënderbeu Partizani është sfida më e rëndësishme javës së 21 të futbollit shqiptar. Ilir Daja nuk i beson situatës ku ndodhet skuadra e kuqe, por shqetësuese për të është gjendja gripale që ka mbërthyer ekipin korçar. Ilir Daja nuk i beson as pak gjendjes ku ndodhet Partizani dhe nuk merr parasysh humbjen e tyre të fundit kundër Kukësit. Për trajnerin e Skënderbeut, kjo është një ndeshje shumë e vështirë, e kushtëzuar dhe nga gjendja gripale që ka mbërthyer skuadrën korçare. Nuk do nisemi nga fakti që Partizani vjen nga një humbje, sepse në ndeshjen e fundit kishte edhe shumë mungesa, as nga gjendja në tabelën e klasifikimit. Do ta vlerësojmë maksimalisht. Një tjetër element që vështirëson ndeshjen e nesërme është fakti që nuk e kemi të gjithë kontingjentin në dispozicion. 4-5 lojtarë janë në gjendje gripale, 2 sapo kanë kaluar Mici dhe Vangjeli, ndërsa Lilaj, Muzaka dhe Vila vazhdojnë të jenë me terapi në shtëpi, kështu që shtoj dhe në mungesën e Jashanicës, na duhet ta përballojmë këtë ndeshje me pjesën tjetër të lojtarëve dhe prandaj them që ka koeficient vështirësie. Duhet të japin maksimumin në mënyrë që të shkojmë drejt objektivit marrjes së fitores. Sezoni perfekt i Skënderbeut u trazua shumë pas publikimit të raportit nga inspektorët e etikës dhe disiplinës. Sigurisht që një lajm i tillë nuk është as pak i favorshëm për ecurinë e ekipit, por Daja bën thirrje të ruajnë qetësinë, për sa kohë vendimi nuk është i formës së prerë. Natyrshëm që nuk mund të jesh i qetë në një situatë të tillë, por do thoya që do ruajmë qetësinë për të pritur vendimin e UEFA-s, kështu që do thoja nuk kemi pse ta humbim qetësinë deri në momentin që do presim vendimin dhe shpresoj që të jetë një vendim i drejtë. Skënderbeu Partizani pritet të jetë një sfidë nxehtë në tribuna. Kjo është një ndeshje e cila gjithnjë ka pasur ndjeshmëri të lartë nga të dy kampet. Stadiumi i Skënderbeut pritet të jetë full për ta bërë dhe më të bukur ndeshjen më të rëndësishme të javës së 21. Të nderuar shikues, ne kemi mbritur në fund të edicionit qendror informativ. Për shumë të tepër klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atje lajmet më të fundit, drejt për drejt mund të ndiqni News24, Radio Shqiptare dhe televizoni online Gazetën Shqiptare. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.